Veshkat i kam në regull, kryeministri Rama përplaset me qytetarin. Puna për asfaltimin e bypassit të Vlorës ka filluar. Kryeministri Edi Rama thot se janë 29 kilometra të cila do t'i bashkangjiten pjesës që lidhet me bypassin e Fierit, tashmë i përfunduar, për të vazhduar më pas me segmentin e ri Orikum-Dukat. Pas lajmit që dha kryeministri, të shumta kanë qenë edhe reagimet në Facebook. Një qytetar i shkruan Ramës se duhet të mendoj edhe për pjesën tjetër të Vlorës. Shumë mirë për rrugën e re, por mendoj edhe për pjesën tjetër të Vlorës. Vetëm shko me makinë nga Narta dhe Zvërneci, nga rruga e Pyllit të Sodës, të dalin veshkat edhe jo më guri nga veshka. Për 500 metra, një dorë asfalt do, thuaj Leli ta shikoj, i shkruan qytetari. Kam shkuar jo më larg se dje dhe veshkat i kam në rregull. Mbase e ke harruar si ka qenë më parë. Dhe nuk e ke parë që është bërë ajo punë edhe andej. Por në të gjitha rastet ka ende për të bërë dhe duhet durim, ju përgjigj Rama.